Pas njoftimit për zhdukjen pa asnjë gjurmë të 65 vjeçarit Ylli Digne, banues në fshatin Mezhdoran, ka nisur kërkimet nga shërbimet e policisë së drejtorisë vendore Gjirokastër, Komisariati Policisë Tepelen, si dhe Forca Speciale Renea, Olumbarët dhe shërbimi zjatik si Tepelenës. I kam bëllaj të vajtin vllai Dinës të umbe. Vete gati të 20 Kaum. Po? Dhe çfarë? E kërkinës. Për çfarë dyshohet? Për çfarë dyshohet ka rëshqitur tonë? Duke ecur suanës lumi ka rëshqitur në më? Ka kërëllerën lumë, atu disë shenjë ke edhe policia ki pas. Kishte probleme shëndetësore? Kishte probleme, a bëzot e me pire shindare, ka tenin që të fu. Trondeve logarit një rokun e shindare. Momentalisht? Letë më rinde aty, pjeca dele, uso dhe këtu më njësër në bazite më ndekë të tripës, aty dhe më bazite vide metë. Me konë që shërë në bazite, dika për të nëzituar me fjallë, të gjarë është qëtë, kamë si që në thonë në kamerës, që pa me dhe vetë dhe një atjesës bjetë. Kishte njeri që mund të kishte parë në ato momente? E kështë parë rusë, se i ka majtë polician intervjist gjithë njësë, isha ka tërguar, ishe pa në orë në gjithë, i lidhëm në tu. Ju keni filluar tashmë kërkime që me... Kërkime të në datën 3, ta kënë ora Satidaks, 6:30 Satidaks. Ylli Digne, 65 vjeç, u denuncua i humbur nga familjarët e tij 3 ditë më parë, pasi kishte humbur çdo kontakt me të afërmit. Pas kallëzimit, policia është vënë menjëherë në kërkim. Aktualisht po zhvillohet një aksion kërkim shpëtimi në lumin Vjos, pasi pranë bregut janë gjetur makina dhe veshje të zhdukurit, çka ka ngritur dyshime se ai mund të ketë rënë ose vetëhedhur në ujërat e rrezikshme të Vjosës. Policia e Gjirokastrës ndodhet në vend ngjarje dhe vazhdon kërkimin intensiv të 65 vjeçarit.